Miq, përshëndetje. Jemi sërish sot në zonën e Malit të Robit, në rezidencën West Coast. Do të prezantojmë një apartament i tipologjisë 2+1 me sipërfaqe 87 metra katror. Duhet të theksojmë se është ndër apartamentet e fundit me këtë tipologji në këtë rezidencë. Tani le të shikojmë planimetrinë dhe organizimin e apartamentit. Këtu jemi në dhomën e ndenjës, në krahun tim të majtë kemi pjesën e kuzhinës. Njëkohësisht shikojmë dhomën e gjumit, një nga dhomat e gjumit, e cila ka dalje në balkon me orientim juglindje, gjë e cila sjell ndriçim natyral gjatë gjithë ditës. Tani le të shikojmë dhomën e dytë. Këtu jemi në dhomën e dytë, e cila është me orientim nga lindja, dhe tani së fundmi shikojmë pjesën e tualetit, i cili është në hyrje të apartamentit. Atëherë miq, ky apartament ka sipërfaqe 87 metra katror, çmimet nisin nga 1250 euro për metër. Nëse ju keni interes për këtë pronë ose për pronat e ngjashme në zonën e Golemit apo Malit të Robit, jeni të mirëpritur të na kontaktoni. Ju faleminderit.